pranishëm, publik i mrekullueshëm që jepni ngjyra këtij festivali. Po hymë në pjesën e fundit e edicionit të 17 të festivalit folklorik Anadrinia e Hon 2018. Prandaj juftojmë të qëndroni edhe pak së bashku dhe të shijoj momentet magjike të përmbylljes me sukses të këtij edicioni. Besojmë në vendimin e juristë profesionale në përbërje nga Sami Piraj, kritik i muzikës, kryetar i juristë. Artan Ibërshimi, koreograf. Klea Gjezi Zhonga, muziciente pianiste. Fadil Zeneli, koreograf. Visar Munishi, etnomuzikolog. Bajram Morina, veteran i shoqërisë Anadrini. Tashmë juria ka marrë vendimet e duhura profesionale, presim që sa më parë të bëjnë publike vendimet e tyre. Ftojmë kryetarin e juristë, kritik i muzikës që të bëjë të ditura arritjet e grupeve dhe sukseseve që prezantuan në këtë festival. Zotri Piraj, skena për ju. Mirëmbrëma të gjithëve. Meq është ky një moment jashtëzakonisht i rëndësishëm për të përfaqësuar gjithat prezentim apo dinjitet të realizuar në skenë, unë ftoj edhe kolegët e mi që ta ndajmë bashkë përgjegjësinë. Ju lutem anëtarët e juristë të vinë në skenë. Derisa juria të akomodohet në skenë, në emër të juris ju përshëndes të gjithve, duke dhe një mendim të përgjithsëm se festivali si gjithnjë ka arritur të josh mira spektaktor të treves denjë dhe rëthines magjër, duke prezentuar kështu një vlerë jashtëzakonisht të rëndësishme si që është dëgjimi i respektueshëm për të gjithë këta antar të grupeve të cilet u prezentuan në kërë skenë. Unë e përgëzoj organizatorin së pari sepse ka arritur të zgjeroj këtë ambient jashtëzakonisht mirë, duke i dhënë rëndësi, domethënë vlerave të prezentuara, sepse çdo realizim dhe skenik, sidomos të valleve, kërkojnë hapësirë më të gjerë, dhe këtë drejtim organizatori ju ka mundësuar gjithsesi të jenë shumë të akomoduar dhe të realizuar, për të realizuar vlerat e skenografike apo koreografike të valleve të ndryshme. Ne po vazhdojmë me që pakës jemi vonë. Natyrisht juria pati vështirësi për të realizuar gjithë ato çmime, megjithatë ka vendosur në pajtim të përgjithshëm që të ndajë këto çmime dhe këto vlerësime. Shpërblimi i parë që i jepet për mirënjohje inkurajuese për paraqitje korrekte në skenë i ndahet festim mazrekut nga zëri i Llapushës. Këtë çmim e ftojmë zonjën Labinota Dona, përfaqësuese e KEB Bankës, të ndaj. Festimi është një emër që premtoj në skenë dhe realizoj me mjaft përkushtim vlerat të këngës e cila u pëlqye jashtëzakonisht. Urim edhe një herë. Instrumentisti më i mirë i festivalit sipas vlerësimit të juristë profesionale i takon Gjovalin Drecaj nga ansambli Nën Tereza nga Shqipëria. Këtë çmim e ftojmë zotëri Dervish Shadrokun, antar i kuvendit komunal në Rovez. Gjovalini me shumë ndjeshmëri realizoi disa pika në fy, havall dhe pipës që u realizuan me mjeshtrima të mëdha. Urime. E ftojmë përfaqësuesin. Mes nuk është, vazhdojmë tutje.
do t'i dërgohë sigurisht organizatori. Solistja më e mirë u shpall sipas jurisë Merita Sahiti nga Vitia. Këtë çmim e ftojmë zotëri Feta Rudin, një veprimtar i hershëm që të ndojë çmimin. Po e presmi solistën, Meritan. A? Orkestra më e mirë e festivalit, sipas jurisë, i takon grupit nga Gjeneva, Zvicër. Këtë shpim e ftojmë zotri Azgal Hakëlaj, president i Unionit Artistik Kombit Shqiptar. Faleminderit grupin nga Zvicra. Koreografia më e mirë i takon sipas jurisë gjithnjë valdhja e babës nga të ansambli Zëri Kosovës Fush Kosovë. Çmimin koreografia më e mirë e ftojmë që të ndajë Mazlum Bajraktari. Fasusi ansambli Zëri Kosovës nga Fush Kosova. Atëher vazhdojmë tutje. Grupi më i mirë i rapsodve, sipas jurisë, i takon duos apo grupit Shefkis Aliu dhe Shaban Boksi. Për grupin më të mirë të rapsodve, ftojmë që të ndoj Binak Gashi, ish komandanti UÇK-së. Valtartë më të mirë të festivalit, me vendim unanim i takon grupit Ilirida nga Shkupi. Shmimin valja më e mirë eftojmë Afrim Dinën, kryesues i kuvendit komunal në Rovez. Urime Ilir. Përgëzojmë grupin Ilirida, shkojmë të tje. Valtari më i mirë i festivalit, si pas gjithje vendimeve të juris, i takon valtarit Patriot Osmani nga Vitia. Çmimin valtari më i mirë eftojmë komandantin e stacionit policor në Rovez, zotri Osman Ismaili. Valtari më e mirë. Valtarja, faktikisht, valtarja më e mirë
shkon për solistën nga grupi Minatori nga Prishtina. Këtë çmim e ftojmë drejtoreshën për administratën kuvendin e komunës, zonjushën Saranda Salteku. Përfaqësuesi. Një çmim jashtëzakonisht interesant. Çmimi i një personaliteti të jetës luftarake, një kolegë i jashtëzakonshëm i cili dihet se ka dhënë jetën për liri, dhe ky festival me shumë burje e ka pagzuar një çmim. Ai çmim quhet Muhamet Malsori, për këngëtarin më të mirë të festivalit, dhe shkon për Hava Bekteshin nga Gjermania. Për të ndorë këtë çmim e ftojmë babajnë të dëshmorit Arben Bityqi, zëtri Sadri Bityqin. Shkojmë të tje. Çmimi Loja më atraktive. Loja më atraktive si pas juris shkon për ansamblin Folk Alp Tiran. Këtë çmim eftojmë zotri Kosta Zhonga, për ndryshe si që quaj në gjagji piktori. Eftojmë të ndaj këtë çmim. Kemi edhe një çmim, veshja më e kompletuar tradicionale, kësaj radhe shkon për ansamblin Tingujt e Vendlindjes nga Stagova e Kaçanikut. Këtë çmim e ftojmë zotri Feriz Thaçin nga organizata veteranëve të luftës në Rovez. Gurime. Kemi artik tri çmimet në base dhe ma kryesore të ansambleve. Çmimi i tret, çmimi i tret pa diskutim i jipet ansamblit Romaja nga Romaja. Këtë çmim eftojmë profesor Haki Hodin, i cili jeton dhe vepron në Zvicër. Çmimi i dytë i juris, pa asnjë më dyshje, i jepet Bajram Curin nga Krusha e Madhe. Eftojmë drejtorin e drejtorisë për kulturë, lidhje dhe sport, zotrin Ervin Hoxhin, të ndajë këtë çmim. Thank you.
dhe çmimi anadrenia jehon. Të nderuar spektator, intenca e çdo festivali është që ansamblet e cilat vinë në festival të jenë sa më të kompletuara nga aspekti i orkestrës, i valltarëve dhe i solistëve, të cilët në mënyrë permanente prezantojnë vlerat e traditës dhe vlerat e cilat do të bardhen brez pas brezi tek gjeneratat e reja dhe si një sinifikim përmbajtësor i asaj që rrjedh nga më të vjetrit apo nga ata të cilët gjithmonë e trasuan një rrugë të tillë. Kësaj radhe, në këto parametra, juria pa me dyshje, pa asë një dilem, këtë çmimin faktikisht, anadrenia jehon, i ndahet ansamblit Kemaj Lazizi nga Vitia. E ftojmë kryetorin e komunës të drejtë Ismail Latifin të ndaj çmimin e parë, anadrenia jehon. Qartë i kësha ndame të qita familjet e dëshmorëve, me invalid dhe veteran të luftës, me qita grupet artistiket cilat e ndëruan festivalin Anadrenia jehon, po ashtu me qithë qytetartë e urtë, punëtorë dhe trima e liritashës të Anadrenis. Falenderit shumë, miru pafshim në edicionet tjera.